Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Eleana. Sot është e diel. Kemi një vlog të ri. Jam zjuar, kam pirë pak kafen time. Edhe është zjuar edhe mami që në mëngjes ka filluar punët e veta. Do filloj edhe unë punët tani. Përshëndetje vlogu, Eleana. Më ishim bërë këpucët qelbur, kështu që i mora i vura këtu të heq baltën, sepse jam bërë të gjitha me baltë, edhe pastaj do shkojnë në lavatriqë. Vajta deri në furë njërës, mora bukë, sepse nuk kishim. Pullove. Sot njërës, dita, ashtë një mrekulli, nuk e di qa pëndodhë, po ka shumë djelë, ka pak ftohtë, ndihem sikur është beharë, sepse këto ditë këtu në Athinë, bante shumë ftohtë, do me thënë kishte arritur temperatura 1-2-0, kishte rënë pak borë, edhe sot u zjove dhe sa bukur është Greqia, që gjithë vitin ka djelë, unë deshë të them që kur është kështu koha, kjedi një psikologi shumë të mirë. Unë të njëse fshiva dhomën, por kjo tapeti që kam me shes nuk i kënë dhe gjitha qimet. Kështu që mami më ka thënë, do marrësh një sfungjer, do të lagësh pak edhe do fillosh të bësh këte. Edhe shifni sa kolaj mblidhen qimet. To janë sugjerimet të mami tim. Vajtëm dje edhe mami në blevi këto këtu, set tuta, shumë të bukura mami, të gëzosh, të shkojnë shumë. Mami dje mori tutat, unë mora këto, në Admiral, i mora këto, sepse, si ju thash, këto dit kishtë të borë. Nuk kishtë të borë këtu të lagje ime, do me thanë, kishtë pak më lakë, edhe ne vajtëm një gjiro deri të borat të shikojmë, sepse nuk isha parë si vjetë, edhe kishtë të sa dorashka që ishin prej leshi, se prej ka borën më lakën fare, edhe thash, do marë këto tani. Këto janë fix për borë, për ski, nuk e dikur dë shkojmë, por i mora t'i kemë në dollap, sepse se jo, ishin në ullje, prandaj mora. Në vlogun që kisha postuar javën e parë, ju kisha treguar këtë, që është polaroid, edhe ju kisha thënë që nuk kisha gjetur film. Edhe gjeta, do t'i përdor, një ditë që do jem e bukur që të nxjerr foto. Edhe desha t'i them që Janis më mori kufje, dhuratë për ditëlindje. Nuk më kishte marr dhuratë, më tha do të marr edhe unë një dhuratë. I thash jo, mos më merr. Edhe më tha jo, unë dua të të marr, edhe më mori këto kufjet. Nuk kisha kufje kur si këto, e falemderoj shumë, nuk kupton, por i shikon videot, kështu që unë do të falemderoj shumë njani. Dhe quen Caps 2, nuk më ka arritur akoma si kjo që ju kisha thënë që desha të marrë një, e kisha porositur edhe ka kaluar një javë gjysmë më duket, edhe nuk ka erdhur akoma. Kaq, ka bajtur drek, më hajt buk, edhe nuk e di që të hajt, po akoma pi kafe unë. Mami, na kishte bërë dje këto, që quen në juvarlakja. Në Shqipë ma se quen këto? Të qofte me oriz mund të thuash, qofte të vogla, jetë brenda oriz. Edhe i zje nuk i pjek. Edhe i zje nuk i pjek. Edhe janë si sup me qofte edhe me oriz. Por, unë hëngra dje dhe tani nuk duha t'i haj prapë. Edhe thash të bëj atë që ditë bëj unë, tërtelinja. Të vetëmë. Të vetëmë. Sa dola nga banja, bara një banjë. Po, si keni kuptuar. Të bëj pak skincare se ndi fityrën shumë keqë në këtë moment. Por, tani, është në bazë ditë. Unë të ve vitamin C, apo mos e ve. Ose të ve retinal, sepse tani du bet natë për pak. Nuk e ti! Ose të ve thjeshtë kremin hidratues. Po, këtë do bëj sepse, a, kam edhe këtë. Për sytë, kështu që do ve këtë, që të ndihem sikur diçka vura të fityra ime. Nice. Nice. Fillon edhe më mbaron kjo kremi. Edhe pak lipozon që të mbaroj me skincare-in edhe të vishëm. Erdi ora të bëjmë gati. Sepse do dalë. Ti isha gjithë ditën në shtëpi, edhe sot isha gjithë ditën. Edhe thashtë dalë pak tani për do një kafe. Më kam mbaruar
ky concealeri që ju kanë treguar që përdor. Edhe nuk përdor make-up. Do të them, përdor concealer që ti mbuloj puçrat ose gjërat që kam. Edhe kam këtë foundation që e kisha marr në Behar, që është shumë e zezë. Edhe kam këtë tani, që është shumë e bardh. I kam vënë të dyja këtu te dora ime, i përzjej pak edhe bëhet pak a shumë si concealer. I vete fytyra ime. Këtë gjë e bëj sepse nuk kam concealer, se po të kisha, kishte mbaruar filmi tani. Por kur nuk shkon të blesh tjetër, kështu është pastaj. Një tip nga mua, po doni ta përdorni edhe juve, po ju kam mbaruar concealer-i edhe për toni të shkoni të mirni të re. Më ka dal një puçur këtu, mu në mes të ballit, sikur kam të tret. Jam bërë keq fare me lëkurën time. Dikur e kisha shumë të pastër, nuk kisha fare puçra, fare asgjë. Kam edhe puçra, po kam edhe shumë nga ato të zezat. Nuk e di si quhen. Jashtë, bën ftoht, se tani fillon edhe bëhet natë, edhe unë nuk e di ç't vesh. Kam plot rroba, po i kam veshur të gjitha, edhe nuk dua të vesh asgjë nga këto që kam. Aha, duhet shkoj për shopping, po nuk kam lek, kështu që nuk do shkoj. Nice. Do ju tregoj poshtë ç'a vesha më në fund. Asgjë, një bluzë bardhë dhe këtë xhaketën, xhupin nga lart me jinxet zeza, sepse nuk gjeta asgjë interesante të vesh për sot, por s'ka probleme edhe kështu e thjesht, si gjithmonë neve jemi të mësuara kështu të thjeshta, nuk duam diçka wow. Dola nga shtëpia edhe harrova t'ju tregoj outfitin, po tani do ju në makinë e do të shkojnë pastaj. Një xhiro në qendër, nuk i fola shumë sepse kishte shumë njerëz, edhe kisha turp. Kështu që ju flas tani që ju kthem, morëm mak, diçka të vogël për dark të hajm, edhe tani do ju le, se do shkojmë në shtëpi të hajm. Mirëmëngjes. Mëngjesi nuk fillon bukur, sepse shkoj në pasyr këtë ditë edhe shikoj këtë gjë, që jam mbushur këtë ditë me puçra, po në çdo vend të fytyrës time. Nuk e di pse jam mbushur, unë rutinën time vazhdoj edhe e bëj siç e bëja. Në dark ju kam thënë që ve retinal, në mëngjes ve poshtë syve pak serum, pastaj ve vitamin C, pastaj ve krem hidratuese dhe pastaj nga lart ve SPF. Kështu që nuk e di pse. Po e dini juve, më thoni edhe mua ta mësoj. Që pat, bara një si tip smoothie. E vura këtu, është e repart që e provoj. Edhe bara pak si shumë, kështu që në gotë nuk nxinte sigurisht. E vura këtu, vura edhe pak cereal, si quhen këto. Edhe do të provoj tani t'i them edhe juve si është. Po nuk e kam bërë të mirë, mos e provoni edhe juve kotë. Më pëlqen. Nuk është diçka që do ta haj për ditë, por është okay. Më pëlqen. Bara një banjë shpejt e shpejt, edhe tani do vishem. Kam të shkoj të bëj laser. Ti heqime, domethënë, me pak fjalë, edhe nuk duhet të vonojmë sepse ora është 2, edhe unë në 3 kam apuntament. Kështu që dola, nuk arrita të bëj as buskuq. Shpresoj të vidi një autobus tani, mos vonohet shumë, sepse po vonovi autobusi, do vonojmë edhe una. Kështu është kur nuk merr patentën. Juve mos bëni si mua, ta mirni. Barova me dhimbjen, kam erdhur në banjë sepse isha bërë e gjitha këtu e zezë, sepse lotoje që parë nga dhimbja. Kështu që u bërë atë një gati edhe bëjtëm të bëjmë një gjiro me që jemi këtu në qendër. So
ktheva në shtëpi edhe erdhi ora t'i tregoj diçka, të bëjmë një unboxing edhe këtu, sepse ju kam bërë një unboxing në Instagram që mund të keni parë, po nuk e keni parë pse nuk më keni follow në Insta, por unë si njeri në këtë moment jam shumë e lumtur sepse do i bëj unboxing nga Julia. Më erdhi më në fund edhe mua kjo ora që do bëj unë unboxing nga Julia, që kur mirë të motra gjera, isha unë atje mbrapa motra si thash jam o motra sa të bukura janë këto, më merë edhe mua një palve dhe një unaz dhe një gje, sepse më pëlqenin gjithmonë ato që mirë të motra nga Julia, gjithmonë edhe më ka marrë këtë unazën si që shikoni, si edhe edhe unë diçka. Kështu që fillojmë me këtë. Edhe do të hapim. Tadan! A, tani të të vi si e bën motra ime, kështu, si influencer. Kemi këtë qesen që e ve Julia brënda, po doni të bëni dhurat. Unë nuk e kam për dhurat, do të mbej për vetën tim. I put myself first, but if you don't, keni dhe qesen, kështu që një paketim i bukur. Kemi këtë librin, e pash pa kështu, edhe duhet të marrë të gjitha. Ashtë kjo. Edhe hapim, edhe si që shikoni, ju tregova që par të unazën, edhe tani mora dhe vathët. Që ti kem set të gjitha bashk, edhe jam shumë e lumtur si njeri, sepse të ti vesh bashk tani, dhe jenë maqi-maqi, kanë material shumë të mirë, sepse i kam provuar nga motra si ju thash, nuk më nxirë asë edhe një gjë, edhe për vathët unë i mbaj të gjitha, edhe kur bëj banj, edhe në plazh, nuk nxirë asë një gjë, edhe kalim të dyta. Unë tani isha në sajt, edhe kërkoj për jewelry, veth, varse, unaza, çdo gjë. Më ra në sy mua që thoshte accessories. E thash çat ket këtu. Edhe kishte çanta, syze, shumë gjëra të bukura. Edhe unë, ja dha këtë, ta shikojmë tani. Bashk, që janë syze. Një dhuratë shumë i bukur, kishim edhe Shën Valentinin tani. Ç'a blevët juve për Shën Valentinin? Ç'a morët për të dashurin ose të dashurën? Kështu që duhet t'i tregoj edhe këto syze shumë të bukura që i ka marrë edhe me si po presti vesh, sepse me ishin prishur edhe syzet e tjera që kisha, kështu që më duheshin syze. Erdhë në moment fix, përveç kësaj, kanë edhe këta, po doni t'i vini diku që do jetë më e vogël, t'a vini në qanë, do me thënë, mos prishin syzet. Edhe kalojmë të syzet. I mora kështu, të zeza, normale. Tu më pëlqevi shumë kjo që është e trash këtu edhe pasaj shkon kështu edhe mbyllet pak. Shumë më pëlqen kjo design, ti vesh të më thoni dhe juve po më shkojnë. Mua më pëlqen tepër. Kanë dalë në mod shumë këto syzet që janë si tip katrore këtu, më shkojnë. Unë besoj që më shkojnë. Ma po nuk më shkrojte që më shkojnë këto syzet, nuk jam fëmija jote ma. Më shkrojni dhe juve po të vërtetën, mos më gënjeni. Duhet të më thoni të vërtetën. Kjo ishte unboxing, edhe dhe ju le tani edhe këtu kodin tim për 15% ulje. Kështu që mundin edhe juve të shkoni ti shikoni gjërat që katje. Do ju le linku në sajtit poshtë, edhe po doni të blini këto që bleva una. Do ju le dhe linkun e syzeve dhe vethët post, që mos e kërkoni, të gjeni shpet e shpet. Vajtëm deri në supermarket me mamin, por nuk isha bateri t'ju marrë me vete, kështu që... Ju leshtu, në shpet, nuk jo bo. Kështu që tani do i bëj një supermarket haul, të pakten. Mirë, unë të fillim me këtë që kam zjarë tani, sepse flisja me motrën, edhe i thash shift që mora unë. Ka marrë këto, si fëmi që jam, 5 vjeq, këto i hajnë fëmit. Krem frutash. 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 Një që 20 vjeç. Më kishim munguar. I pasha ti edhe i thash mami priti marrë edhe këto. Edhe am tash rrugën edhe do tash krena. Da vazhdoj me këto. Që janë ato që i kruan veshët. Por unë i marrë njërën për veshët, tjetërën për make-upin. Sepse kur lue më maskara, më shkon e gjitha këtu lartë. Që që pasë marrë një si kjo, e fshi edhe mbaron filmi. Kështu që më duen të dyja. Që të vazhdoj? A, të vazhdoj me këta morë gjeta. Sepse gjithë herë që i marrë, i vesh maksimum 2-3 ditë këto, edhe pasaj më grisen të gjitha. Nuk kam gjetur një që të mos më griset. Të vazhdoj me këto që më kapi dora tani. Mora pak maska për fytyrën. 6. I kishte me 1,5 euro. Kështu që thash, do t'i marr tani sepse furnizohem kur janë me ulje, sepse pastaj, pse t'i marrun me 5 euro? I marr tani që janë 1,5 të gjitha bashk, edhe jam okay, nice. Vazhdojmë me
Këtë, pet, që është spanakopita, do me thënë pet me spinaq. Dhe dja feta është e gatshme, kjo do 35-20 minuta në furë. Por nuk të duhet ajo procedurë, të rishta bësh. Kështu që, morëm edhe një tjetër, me djathë. Thjesht me feta, tiropita, ja së ba, erdi dhe babi tani nga puna, nga shpia. Se ati e punon të një shkreti. Vazhdojnë me patatina time të bukura, mora Pringles me qep. Mami mori krip, po doni ta dini, se një supermarket hol pa krip nuk ka rëndësi. Morëm edhe kos që na mbarua, do mbaroj me halë Suzanne. E mori mami këtë, sepse i pa atje të gjitha bashka dhe më tha, dua një halë. Unë nuk e haj halën, veç mami dhe babi, veç unë, do me tha, nuk e haj në këtë shpi. Kjo ishte e holi. Edhe tani, djersi ta prap, këshu që duhet të bëj përsëri një banjë, sepse pasaj, do dalë. Jem vënuar, shoqëria është nisur edhe për 10 minuta është këtu. Edhe unë dola nga banja, kam bërë vetëm make-upin. Dhe tani duhet vishem shpet e shpet. Nuk ju kam thënë ku do shkojmë. Do i tregoj pastaj. Shoqëria arriti, nuk do desha të vënojmë. Por tani flokët shifni si kam. Kështu që i kaloj shpet e shpet nga lartë. Edhe do i ka. Ma, miru pafsh. Outfit of the day. Gjupë të trash, këtë triken, edhe bluzë të zezë nga branda, to streqet, të jem rehat, këpuckët që i gjeta para edhe nuk dhja që të vesh, nuk ishe dhe ko, dhe desha diçka tjetër besh, po nuk i vura, edhe çantën të madhe sepse kam gjera shumë branda. Erdhëm në kar. Nuk e di po ekziston në Shqipëri kjo. Nuk e di po më dëgjoni dhe mirë tani se dëgjojnë makinat. Po janë makinat vogla, si motorat vogla. Po kanë shpejtësi edhe shkon brenda dhe luan. Tani unë erdhëm në shoqëri. Edhe siç e shikoni tani jam vetë sepse do ishte edhe pa që do hyja këtu. E nuk isha hyrë kur. E shoqëria kishte hyrë edhe të tjera. Por se erdhe këtu, më kapi zemra, nuk mundesha të hyja. I thash jo, unë nuk ka shans të hyj këtu brenda, sepse nuk janë të gjitha për çdo njeri. Unë mundem t'i bëj të gjitha, kam bajtur në escape room, kam bajtur në gjëra të tjera, po këtu vërtet nuk mundem. Edhe kjo është arsyeja që nuk kam marrë edhe patentën e makinës, sepse i kam shumë frikë makinës. Ka njerëz që të mësojnë, do me thënë nuk është që unë vetë, po nuk di. Mundet të vinë një njeri të mësojnë. Unë në ndihem në siklet, te për frikë. Do të kaloj shoqëria bukur, edhe unë do kaloj akoma më bukur këtu jashtë vetë. Kjo këtu është Krista. Tani erdhëm për bowling, diçka që unë mundem të luaj. Edhe Krista tani më thot që nuk do luaj. Veç në kartë ajo, është bose. Nuk i pëlqejnë këto lojra të kohë. Të dhembin edhe sy. Pse? Ta i thotë që nuk vinë edhe sy. E, shikon, kur luan kartë, prandaj më losë këtu. Nuk deshe, nuk deshe, po prap atje përfundovi. Nuk ju kam treguar asgjë. Mi tregova thjesht që e uzova. Sot kam të jap provimin e fundit në universitet. Kështu që do humbja trenin. Edhe prandaj nuk ju fola. Jam tani në tren edhe po më shikon kaqor shoqja që po më duron, thot kur do mbaroj kjo gocë. Baby you give me wind and rain. Përshëndetje ma. Përshëndetje ja. Sa u ktheva në shtëpi, kjo ishte provimi fundit si u thash, mbarova me provimet. Kisha ankth që do vi në shtëpi dhe nuk do kem të haj, por e gjeta mamin këtu. Kështu që na ka bër patate të skuqura edhe ç'a? Edhe bërzoll. Yes.
hangra. Do desha të fle pak gjum tani. Por do vi babi të na marrë të dyja. Të dyja jemi kështu. Të shkojmë të shikojmë disa plaka për shtëpin. Nuk ju kam treguar për shtëpin, por babi e regulon vet. Kështu që do shkojmë tani të shikojmë disa gjera. Unë do të haj një çokolat, ma. Do më blesh një. Ta arim një? Po. Ok. Mbarova provimet edhe ndihem shumë e lumtur që nuk është që i kam kaluar të gjitha, po kam shkruar mirë. Por thjesht që i mbarova, unë jam e lumtur. A fjeta mendi që nuk kam vrapuar me tuaj, dhe për tu ankosur me? Për të stresuar, man dhe, nuk kam. Dhe në korik. Po, dhe në korik, që do shkruaj prap. U kthem, zgjodhëm edhe pllakat për banjon. Babi na kishte marr ëmbëlsira. Këtë kishte marr për mamin, se dje kishim Shën Valentinin. E po babi feston sot me mamin, siç e kuptuat. Por mua tani më hajt shumë çokoladë. Kështu që do jaj edhe un pak mamit. Kaq, jam e lodhur, dua të shtrihem tani, dua të haj të shtrihem deri kështu gjithë ditën. Shumë mirë. Kanë kaluar disa orë, unë isha shtrirë, edhe të njerëte në salon, sepse nuk ju thash që parë, që kishte mamë këto ditë, që ka akoma, do me thënë. Së do të vijë në salon që t'ja thonë që t'ja ka mamë. Mami që thoni, këto ditë e kishte kapur mesi, edhe u kthe nga puna, më tha që nuk jam mirë, edhe u shtri këtu edhe fillovi me të qara, edhe nuk kishe mundësi të lëviste, as të shtrieshe, as të rinde ullur. Nuk qetësoj në asë pozicion, qëfar do që të bërë? Nuk të gjenë qëtësi. Po, kështu që e qovëm në doktor, i dha pak ilaçe, i tha që për 10 ditë duhet vish prap. Duheshe mami normalisht të rinte në shpi. Edhe kalovën sa 3 ditë, 4 ditë që ishe në shpi. Edhe më tha jam mirë. Edhe tani ka filluar prap punë. Mirë, nuk jam mirë fare, po jam. Shumë edhe mirë, nuk është mirë, edhe prap shko në punë. Sepse mami këtë mandje ka, nuk mundem t'i them asja. I thash një miheri në shpi nuk mundem mi tani t'i bëjmë këto gjërat, sepse do na pësos do një gjë edhe ç'a do bëjmë ne pastaj, po nuk dëgjon. Edhe ç'a ti them edhe unë shkreta. Fol. Ç'a të them? Fol, pse shkon në punë? Ti kemi nevojë për lek. Pse shkoj në punë për hobi? Pse shko? Për 5 ditë kemi nevojë. Po nuk vaj. Nëse njeriu nuk sakrifikon një çik, nuk jo, të Marina. Sakrifikojmë një çik, ti e ke bër shumë. Jo. E, nuk është shumë, e? Po, po. Ka punuar edhe shumë këtë ditë, ka punuar nga pakor. Po. Ai sa e ndjej që mund të punoj. Thojnë njerëz që të rinë në shtëpi mami. Shkruan. Ora është 9. Edhe mua më flet gjumë që tani. Nuk e di çka kam patur. Edhe e kam edhe pak undën, e kam edhe pak grykën. Undën. Bllokuar. Të bllokuar e kam. Po. Po. Më falë. Edhe nuk ndihem shumë mirë këtë ditë. Por të pak të mbarova provime. Sa herë do e thuash? Të mbarova provime. Jam aq e lumtur që duhet të them 50 herë. Në dorë. Sa herë do ju them? Kjo video, ç'a titull do ketë kjo video? Mbarova provime. Por tani erdhi ora për darkën. Pani mançë hëngrë në drek. Atë do ai për. Vën mami patate tani për babin që sa u kthe nga puna. Ora është 9:30. Edhe babi që ta kuptoni tani u kthe. Un kisha nxjer pita ta skuq. Edhe thash tani me ç'a ta haj pitën, me ç'a ta haj. Edhe pash mamin tani që ai bënte këto patatkat për babin, i thash bëjmë edhe mua një dy patatka, ti ve brenda në pita, të ve edhe pak xhaxhiki që do ta bëj un tani. Edhe ja darka e qeta. Ktu kemi kosin, ktu kemi kastraveca, kështu që mora këtë edhe po fillojmë me xhaxhiki. Ktu kemi edhe motrën që sa nxori video dhe po shikojmë. Babi, si ndihesh? I lodhur. Si shkon me shpinë? I lodhur, i urritur, i nevrikosur. Ne androj mendimin çdo sekondë. Ne rajtim nga turqi. Pjata gurme për sot në dark është gati. Pita me xhaxhiki dhe patate. Nuk mbaj erë asja. Hajt, natë në mirë. O macka, në cjetë o macka, do të përgëdhëllet një qikë para se të flera. Mirë mëngjes, u zjova sot, jam akoma pak më keqë me undën edhe me kryken.
Edhe të gjithë që kam folur, do me thënë nga grupi, janë të gjithë të semur. Do me thënë, unë kam veç undën edhe gryken. Nadia kishte temperaturë, Krista kishte temperaturë, kishte edhe veshët Krista. Nuk e di, të gjithë janë keq këtë ditë. Do kemi do një grip. Mblodha pak shtëpin edhe erdhi ora të vishem të shkoj një xhiro deri te shtëpia e re, sepse është babi atje edhe bën punime, nuk e di po shvet. Do shkoj edhe unë një xhiro, t'i tregoj edhe juve pak deri ku kemi arritur, edhe ta ndihmoj pak babin, po do ndihm. Sepse ai shkreti është vet, shkon që në mëngjes kthehet në dark. Unë deri tani kisha provime, kështu që nuk kisha mundësi të shkoja. Kështu që tani që mbarova më në fund, do shkojmë një xhiro. Vura një bluzë të thjeshtë, do vesh edhe syzet e mia të reja. Jemi këtu. Më duket nuk do marr diçka nga lart, sepse ka diell. Ndrova mendjen edhe vura edhe një jean jacket. Arritëm. Kemi filluar me banjin, po ju bëj pak spoil tani. Kemi këtu Dajen, që po na bën banjin, po na ve pllakat. Nice. Unë jam Daja. Si shkon puna, Daja? Si të duket? Puna kemi probleme, Elana, sepse dhina po na vinë vonë. Edha shikoj edhe unë. Po, ta shikoj edhe unë të mundim. Këtu njerës do vem LED. Edhe këtu kemi këto vrimat që i shikoni, që do vjen në spot. Vete një pllakë këtu mund të vem. Asa të zonë. Që t'i shikoni më mirë, këto janë edhe pllakat që na solli motra nga Italia për banjën. Këtu janë të furnizuar me bira, me kafe, me Monster, me çfarë të duani. Nuk ishte më në fund nevojë për ndihmë mbi sot. Si kishte Dajen këtu në shtëpi, kështu që unë edhe i shikoj punën. Këto dritat që ka babi këtu i thash ti mbaj, sepse janë drita shumë të mira. Dua ti përdor unë pastaj për video. E ke qar banjen, Daja. E ke bërë shumë të mirë. Të lumshin duart. Rrofsh. Erdi ora të ikim, edhe me që jam afër, do kaloj një xhiro edhe nga Krista. Unë tani duhet të gjej anën si do ulem këtu brend. Makina është bërë si që shikoni, fugoni. Mundesh të më hapësh pak derën, shpet. Ja do të shikoj pak. Ora është 3:00, edhe Krista sa u zgjua. Babi tani u kthen në shtëpi, edhe është me rrobat e punës. Nuk ndrohet, sepse nga ora 5 do ik prap. Babi tani i kën nga shtëpia nga ora 3, edhe bën 2 orë pushim, sepse 3 me 5 nuk mundemi të bëjmë zhurmë në shtëpi. Sepse kanë erdhur edhe komshinët 2, 3, 5 vjetër, i kanë thënë që bën zhurmë, edhe jam pak ekstrem, sepse babi ishte në shtëpi, domethënë, edhe nuk bënte zhurmë, thjesht hecte, nuk bënte as punë as asgjë. Edhe i kishin erdhur komshinët dhe i thosh një mëse bën zhurmë. Edhe i tha babi që unë thjesht heci atë shtëpia, nuk bëja zhurmë, nuk bëja diçka. Edhe i tha jo që e dëgjohet shumë. Neve do me thënë kur rëtëm në shtëpi nga ora 3 deri nga ora 5 nuk mundemi të hecim në shtëpi. Duhet të rinë kështu, shtrirë, të mos bëjmë shamatë. Unë nuk e kuptoj këta. Edhe i kanë thënë edhe 2-3 që do të sjellim policin, po nuk ikje nga ora 3 deri nga ora 5 nga shtëpia, sepse ne nuk duam zhurmë, kështu që tani babi ikën nga shtëpia. Do ju them edhe kur të hym në shtëpi ç'a do bëhet me komshinët, sepse më duket që do kemi shumë histori të themi këtu pastaj te kanali. Më haj pak bukë. Them duket mami ka bërë fasule, kështu që fasule i tiz. Erdha në salon, edhe shikoj mamin këtu, edhe këtu kemi Albionën. Jemi gjithë familja fanset e tua. Ma, kisha undën, kisha gryken, tani kam edhe veshin që më është bllokuar. Nga trut miri? Funksiono? Akoma po. Ska se do t'kaloj, këto kalojnë. Po jetu nga trut miri, të tjera. Qarë do në një lashta që të ndimoj mami? Nga të të tua që... Nga të të mija. Veshin që i prejsh do e skushin. Do t'a edhe në vesh. Ka vajtur vonë, erdhi ora të shtrijem edhe unë të flej, sepse nesër duhet të sjojmë, të bëj edit, sepse të djelen. Juve të shikoni këtë video. Kështu që ne do shifemi, si gjithmonë, të video radhës.